Do të flasim për pushimet verore. Jemi në sezonin turistik. Sa para do t'i kushtojnë një familje jeshtë shqiptare disa ditë pushim? Si rriten çmimet gjatë kësaj periudhe të vitit? A preken vetëm zonat turistike apo në të gjithë territorin e Shqipërisë vëmre një rritje të çmimit? Mirë se vjen Romina Radonshiqi. E bisedoj me një ekspert e ekonomie patjetër këtë temë. Në fakt turizmi është një industri që së fundmi po zhvillohet në Shqipëri dhe duke qenë se po zhvillohet së fundmi, kemi shumë investime. Investime në struktura akomoduse, edhe pse akoma kemi mangësi, investime në shërbim, pra në bar, në restorante, por vitin e fundit, sidomos për muajin e fundit, ne kemi dhënë nga i stati që arrit diku te 35% numri i turistëve të huaj. Pa. Që do të thotë që nëse rritet turizmi, atëherë çmimet do rriten. Ne gjithmonë në sezonin turistik kemi parë që janë rritur ndjeshëm çmimet, sidomos aty në ato vende ku janë atraksione, ku kemi atraksione turistike. Dhe për periudhën korrik-gusht, nga të dhënat që ne kemi, strukturat akomoduse në zonën e plazhit të Durrësit, të Vlorës, të Sarandës, pothuajse i kemi të gjitha të prenotuara. E qartë. Por rriten çmimet vetëm për strukturat akomoduese, për shërbimet apo edhe në një market periferik, po themi? Jo, në një market periferik, kur nuk ka lidhje me strukturat akomoduse dhe me atraksione turistike, shumët nuk kërse kanë rritje, sepse normalisht nëse do rriteshin aty, le themi, klientët e synuar do jenë pikrish zona për rreth. Dhe nëse do rriteshin çmimet, ai marketi e dinte shumë që do ulte marzhet e vetimit, se nuk do të blenin më të ai marketi. Por nëse janë në zona për rreth atraksioneve turistike, është normal që çmimet do rriten, jo vetëm për shkak të abuzimit tregtarëve, por për shkak se rritet kërkesa. Dhe pikrisht këto dy muaj, në këtë zonë pra, janë marzhet e fitimit tyre më të larta, për shkak se në periudha të tjera, për shembull, nëse marrim rastin e plazheve, në periudhën e dimrit, aty nuk ka më, le të themi, blerje të larta. Dhe tregtarët kanë planifikuar që marzhet e fitimit do të zgjidhin pikrisht në këtë periudhë. Në fitimin vjetor e kanë vetëm gjatë muajve të verës dhe është logjike për strukturat akomoduese që ofrojnë këto shërbime. Megjithatë, nuk mund të mohojmë se ekzistojnë edhe abuzimet. Po, kanë ekzistuar abuzime edhe kur niveli i turizmit nuk ishte siç është sot, jo vetëm në, sidomos në jug, por edhe në zonat e tjera, por jugu gjithmonë ka qenë më i përfoluri për shkak të abuzimeve në restorante, më tepër ka qenë në restorante, në barë dhe në restorante, ku autoriteti konkurencës është detyruar dhe të ndërhyjë dhe të vendosë gjoba. Por përsëri, le të themi reagimet, nëse ka vendosur gjobë në një barë apo në një restorant, nuk është se ka vlerë kjo gjobë për të sensibilizuar dhe për të kuptuar që barë dhe restorantet përreth nuk duhet të ngrinë çmime, sepse e themi nuk është se ka ndryshuar situata. E qartë. Megjithatë ne mund të flasim se ka disa standarde të ambienteve, të strukturave që ofrojnë shërbime. Shumë e vërtet. Kështu që ndoshta vetë qytetarët duhet të zgjedhin ku të shkojnë, apo jo? Patjetër, qytetarët zgjedhin ku të shkojnë dhe në fakt nëse e marrim në përgjithësi, nëse krahasojmë me vendet e rajonit, nuk është se ofrojmë shërbimin më cilësor në turizëm, sepse jemi të rinë në këtë fushë dhe akoma kemi, përveç faktit që kemi mungesë punëtorësh dhe të gjithë strukturat akomoduese, barët e restorantet po përjetojnë le të themi një krizë të punojësve, madje shumë pronar po detyrohen të futen vetë në shërbim për shkak se mungojnë punëtorët, por fakti është dhe kjo që ne nuk kemi arritur akoma ato standarde që kanë arritur për shembull Kroacia, Turqia, dhe kjo jo për fajin tonë, por për fajin për arsyen sepse ne jemi të rinj dhe duke qenë se jemi të rinj jemi akoma në trajnim sipër. Dhe kush ofron shërbimin cilësor, ofron pikërisht personeli, burimet humane, sado struktura të akomoduese apo le të themi bar dhe restorante të trajnojnë, se kemi shumë struktura akomoduese që janë le të themi hoteli me 5 yje që kanë trajnuar dhe jashtë vendit punojësit. Problemi është që këto trajnime janë një kosto tepër lart sepse vetë punojësit nuk është se e shohin punojnë gjithkohës në këtë hotel që është dhe një hotel për shumë me 4 apo 5 yje. Pra ne dimë që është një tendencë në rritje për largim nga Shqipëria, për të mos punuar në Shqipëri edhe pse çmimet apo pagat, vërtet çmimet janë rritur, por kjo shkon sepse edhe pagat e punojësve janë rritur.
që deri diku në këtë moment nëse kemi rritje, sepse edhe sipas strukturave akomoduese dhe barë dhe restorante kanë thënë që niveli i çmimeve këtë vit do të jetë diku te 30% më lart për shkak edhe të situatës ekonomike që ka përjetuar gjithë bota, po dhe për arsye të mungesës së punëtorëve, të investimeve me qëllim që t'i përshtatemi kërkesave, se normalisht apo për ta kuptuar pak më thjesht, si do të ndikojë në xhepin tim si konsumator, si pushues, fakti që nuk ka punonjës në zinxhirin, në sistemin e po themi e hotelerisë, marrim një shembull. Atëherë, një efekt është fakti që ndoshta nuk mund të jemi të kënaqur me shërbime. Është qartë. Megjithatë këtë mendoj që e ka zgjidhur më një herë, sepse nëse s'ka nivel shërbimi, prishet dhe emri i biznesit që ofron këtë shërbim. Në xhepin e konsumatorit do të kushtojë më shumë, pra ne do të paguajmë më shumë për shkak se dhe punojësit, o mund të punojnë jashtë orarit ose janë punojës të cilët kanë i është dashur të marrë një pagë më të lartë për të punuar në atë vend, sepse shumë struktura akomoduese, sipas informacioneve si, ju po thoni që kanë, shërbimi nuk do të jetë aq cilësor dhe ne për një shërbim jo aq cilësor do të paguaj më tepër? Jo nivelin e cilësisë, sesa në nivelin e shpejtësisë. Mm-hmm. Nëse unë për shembull kërkoj që të efikasitet, nëse unë kërkoj që të pastrohet për shembull dhoma hotelit për gjysore sepse e zemë është bërë pisë. Atëherë ndoshta nga mungesa punëtorëve mund të punoj me staf jo shumë të reduktuar dhe nuk do të më japë atë cilësinë, pra, sepse niveli i cilësisë është kë efikasiteti që mua dua që për 20 minuta mua dhoma, tash ndoshta do të thotë prit gjysore një orë. Kjo është që mua nuk më jep atë që dua. Pra kjo është niveli i cilësisë që megjithatë ajo që do më ndoj më shumë është niveli i çmimeve. Prandaj mos harrojmë që aty ku ka nivel më të lartë cilësie janë pikërisht turistët e huaj, sepse edhe strukturat akomoduese së fundi po preferojnë që të thithin më shumë turistë huaj sesa turistë shqiptar, kupton? Edhe në prenotimet kemi parë një lloj deri diku dhe pak paragjykimi për shkak se duan që le të themi të jenë të huajt ato që të promovojnë me qëllim që të kenë rezervime në booking e tjerë. Pa tjetër, por që duhet të kenë një shërbim të tillë që pushuesit e huaj të rikthehen sërish edhe të bëjnë një promovim të mirë. Po, madje edhe turistët e huaj kanë filluar me ankesat e tyre, sepse akoma ne punojmë me cash, nuk kemi, pra, për shembull, ka turistë huaj që duan dhe një ambient për kafshët e tyre sepse ndryshon kultura, atje ndërkohë që ne nuk e ofrojmë. Madje nuk lejojmë ndonjëherë në restorante të futen me qenin apo me masë, dhe kjo është një problem tepër i madh dhe shumë individ dhe janë fyer nga kjo, le të themi, mos pranim ose ai duhet kafsha duhet rri jashtë, pra duken si gjëra që ne nuk i kuptojmë tamam dhe nuk japim rëndësinë që duhet. Por një turist i huaj i don të gjitha, le të themi. Ose për shembull pushues i don të gjitha, pavarësisht nëse po flasim për turistët e huaj brenda vendit apo jashtë vendit, në momentin që paguan për të çlodhur këto ditë të vitit, kërkon më të mirën. Po them këtë pushues të huaj gjithmonë për shkak se po shohim edhe një, le të themi, një promovim nga ana e qeverisë shqiptare që Shqipëria po promovohet, domethënë për shkak të promovimeve me anë të faqeve të internetit, që po promovohet jashtë vendit si një atraksion i ri turistik. Ndaj. Megjithatë, unë nga dëna që kam është që shqiptarët më shumë po preferojnë që këto dy muaj t'i kalojnë jashtë, domethënë që sezonin korrigusht, po shohin për jashtë për shkak se gushton më pak. Se çmimet tani janë. Atëherë bëjmë një llogari se sa kushton në Shqipëri të pushosh. Bëjmë llogarin për një ditë dhe pastaj është e lehtë. Nëse marrim një për të kuptuar për aq ditë sa do të pushojmë. Nëse kemi një familje, atëherë nëse kjo familje do të pretendojmë që të hajë vetëm një drekë dhe të akomodohet në një hotel, mund të shkojë diku te 100 euro dita, që të jetë të kursej. Po. Të kursej, pra, duke kursyer në një vend mesatar. Pra, akomodimi në një strukturë dhe dreka. Pastaj, nëse e marrim në total që do konsumoj, do ketë... Do konsumoj pa tjetër edhe mëngjesin edhe darkën. Po, atëhere, po flasë do të konsumoj jo më në një restorant, po do të përdori marketet, mund të shkoj diku dhe te 150.000 lekë të vjetra. Po, shusha, nuk është një... duke për llogaritur edhe kafe, ndoshta edhe një pije, mund të jenë edhe me fëmijë të cilët kanë edhe kërkesat edhe pretendimet e tyre. Po, atëre... akomodimi në breg të detit. Po, pra të gjitha këto ndoshta edhe karburant që do shpenzoj për të shëtitur
në darke, sepse normalisht do të shfrytëzohet gjithë ditën. Pra, mund të shkoj duke kursyer mirë, po thoni ju. Duke kursyer mirë, pra 15.000 lekë të reja apo 150.000 lekë të vjetra dita. Në këtë sezon, ku çmimet janë tepër të larta në këtë periudhë, se nëse do flasim për shtatorin, nuk do të jetë më e njëjta shifër, pra do të bie. Shumë individ për shkak të nënçmimit të euros. Si ka ndikuar rënja e euros? Nëse flasim për turizmin, rënja e euros i ka sjellë rreth par tepër humbje strukturave akomoduese, pra të gjithë atyre bizneseve që merren me turizëm, sepse ne e dimë që strukturat akomoduese njëherë punojnë gjithë me euro dhe nëse dikur kishin një dhomë për shembull 50 euro, sot e kanë po përsëri 50 euro, madje shumë struktura akomoduese në jug kanë vendosur të punojnë me lek për shkak të nënçmimit euro sepse po sjell shumë humbje. Ndërkohë që nëse ne shqiptarët do donim të bënim pushimet jashtë vendit, atëherë ne nënçmimi euros, pra kjo ulje euros na ka bërë mirë sepse do të me pak lek kthyem më shumë euro dhe kemi mundësi që pushimet tona jashtë vendit na kushtojnë më pak se brenda vendit. E qartë. Dhe ka studime që e mbështesin këtë gjë apo një vëzhgim të tregut që e mbështet këtë gjë shqiptarët pushojnë jashtë Shqipërisë të huaj të vinë në Shqipëri. Po, në fakt ka studime nga shumë operatorë turistik dhe agjenci turistike, pra, thonë që në periudhën korrigusht ato preferojnë që të largohen, me këtë rast edhe të eksplorojnë vendet e tjera, duke qenë se mund gjejnë oferta me çmime pak më konkurruese, por që i kanë, le të themi, rezervuar 5-6 muaj përpara dhe i kanë me çmime më të lira dhe zgjedhin më pas periudhat e tjera, shtatorin për shembull, që të pushojnë në ato atraksione turistike që ne dimë që është më e preferuar e jugu është në fakt. Sepse aty edhe niveli turizmit, domethënë fillon të reduktohet, çmimet bien pak. Po. Dhe me këtë rast pushojmë dy herë. Problematika me çmimet e kripura janë vetëm në zonën e jugut të Shqipërisë apo edhe zonat të tjera turistike? Janë që mund të jetë për shembull edhe një qytet, Korça, që është shumë i promovuar dhe i preferuar. Korça në fakt ka turizëm gjithkohë, gjithkohës. Pikërisht. Kjo është, por ne kemi parë për shembull në periudhën e dimrit, sidomos në dhjetor, kemi parë çmime vërtet të kripura, madje dhe nuk gjejmë as struktura akomoduese, po duam të ikim Korçë, nëse duam të festojmë 25 ditorin, pra. Kështu që e kemi të vështirë. Kjo varet nga sezoni. Është qartë. Varet çfarë për shembull sa nivel kërkese ka ai destinacion turistik. Por, nëse flasim përsëri për shumë për pjesën e thethit, edhe thethi ka çmime të larta, sidomos tani që dhe strukturat akomoduese nuk plotësojnë gjithë kërkesat. Megjithatë, çmimet e ulta apo të larta, kjo është relative dhe gjithë secili e përllogarit me të ardhurat e tij. Patjetër, e përllogarit. Pra, nëse mund të flasim me shifra konkrete, besoj që do të ishim më korrekt edhe për audiencën. Po, atëherë, aktualisht për shumë në theth kushton shumë të shkosh për shkak se, siç tham, ka tepër në nivel kërkese. Por nëse shkojmë në jug është akoma dhe çmime më të larta, sepse ka nivel akoma më të lartë kërkese, kështu që në varet se ne mund të flasim me shifra, por çështja është nëse varet se çfarë kërkon një individ, se mund të kërkojë që vetëm strukturën akomoduese të jetë në një nivel mesatar, për shembull, mund të zgjidhni një apartament. Po, apartamente, që janë një alternativë e cila po përdoret e po zgjidhet gjithmonë më shumë vitet e fundit. Sa, cila është dyshemeja dhe cili është tavani, themi, i çmimeve që variojnë? Po, atëherë nëse flasim për jugun, dyshemeja mund të jetë diku te qoftë është një apartament, apartament ose hotel. Ja rreduar shumë mirë, por një arredim i thjeshtë. Mund të shkoj në një zonë pak larg nga Bregdeti, mund të shkoj dhe 3.000 lek, pra 30.000 lek të vjetra, dita. Po. Nëse është një nivel apartamenti mesatar, shkon diku te 5 deri në 6.000 lek dita, pastaj nëse kemi apartament që janë më luks dhe shumë pranë Bregdetit, mund të shkoj diku dhe tek 100.000 lek të vjetra dita. Pra varet edhe se sa hapësirë ka apartamenti, sa individ zë. Pra është 1+1, 2+1, prandaj varion. Varion nga cilësia, nga pjesa e redimit, nga kushtet që të ofron apartamenti. Çfarë dhomat e hoteleve? Përsa dhomat e hoteleve janë çmime të larta, megjithatë mund të gjejmë edhe hotele që janë larg Bregdetit,
edhe me çmim 4000 lek, 5000 lek të vjetra, por që normalisht nuk është se kanë po të duhet pastaj të shkosh në mbretet ose me makinë ose me transportin publik. Kështu që me transportin publik nëse je në jug është pak e vështirë. Po. Megjithatë ka shumë turist në fakt që zgjedhin këto hotelet tepër të larta sepse i pëlqen të ecin dhe në këmbë, të eksplorojmë, ndërkohë që ne shqiptarët nuk kurse na pëlqen kjo lloj, sepse ne duam pak më komoditet, ne mund paguajmë një hotel pak më shtret vetëm mos të ecim këmbë, pse është vap normale, ndërkohë që tuaj të shohin dhe si një eksperiencë. Po. Pra kanë një qasje tjetër, kanë një qasje tjetër ato, ndërkohë që ne kemi një qasje tjetër. Në vijën bregdetare, Në vijën bregdetare çmimet janë tepër të larta, sepse në vijën bregdetare, sidomos në pjesën e jugut, për shembull, janë dhe hotele që kanë një tjetër standard. Po. Dhe çmimet varion nga 10.000 lek të reja deri në 20.000 lek, 25.000 lek. Kështu që janë çmime të larta, por justifikohet dhe me cilësinë. E njëjta gjë është edhe në vendet botës në fakt. Aty ku ka çmime të larta ose në qendër për shkak të një qiteti, ne dim shumë mirë që mund ta marrim dot një hotel pa 100 euro, sepse është që është qendra, nuk kemi mundësi të lëvizim në këmbë etj etj. E jo më të flasim pastaj në një atraksion turistik që shumë jugu është shumë i preferuar, është vërtet shumë i bukur, pa dashur të them që vendet e tjera nuk janë të bukura, por në këtë sezon ai është vendi më i preferuar, le të them. Dhe pasi zgjidhet akomodimi, që mund të jetë në një apartament apo mund të jetë në një hotel, pjesa më e rëndësishme që diskutohet më njëherë pas ti është ushqimi. Ushqimi, po. Nëse flasim për hotele të cilat kanë një nivel tjetër cilësie, nuk mund të një turist nuk mund ta dot brenda, sepse e ka të ndaluar, duhet ta ose te restoranti, hotelit ose diku tjetër. Po. Atëherë këtu shtohet. Ndonjëherë ushqimi është më domethënë kushton më tepër se sa akomodimi. Atëherë, nëse flasim pastaj për apartamente, një turist e ka tepër të lehtë sepse mund të gatuaj aty, mund të blej ushqimet aty ku don ai, aty ku e shikon që çmimet janë më të lira. Për shembull, ka zona, për shembull zona e Spilles ofron të gjithë hotelet ofrojnë dhe një mini kuzhinë ku çdo individ që shkon atje nuk ka nevojë të ha drekë në restorant, mund të ha një drekë sepse don të ha, po jo se është e vetmja zgjidhje e restorantit sepse mund të gatuaj në strukturën akomoduese aty ku është, sepse ofrohet. Më pas apartamentet ne e dim që kanë kushte për sepse prandaj janë të tilla për të gatuar. Pra, nëse duam të kursejmë, mund zgjedhim apartamentin ose ato hotele minimumi që na lejojnë që ne të marrim ushqim, ndoshta jo të gatuojmë, por të marrim ushqim të gatshëm dhe ta konsumojmë në hotele. Në restorante ka abuzime me faturat? Me çmimet më saktë? Po, në restorante ka abuzime, tashmë flasim që pothuajse në të gjitha atraksionet turistike ka abuzime dhe jo vetëm abuzime, por dhe vonesa në sjelljen e porosisë, që shpeshherë ne dimë dhe raste ku ka sjell konflikte midis turistëve dhe pronarëve apo stafit të shërbimit. Dhe kjo është për të ardhur keq sepse nëse nuk do ofrojmë cilësinë e duhur, atëherë do të jetë problem. Madje edhe ndonjëherë dhe cilësia e ushqimit nuk është, nëse një turist ha një herë ndoshta i pëlqen, herën e dytë zhgënjehet. Dhe kjo është vënë re në Shqipëri, në fakt, sidomos në këto vende, kështu që unë mendoj që restoranti duhet të ofrojë vërtet cilësi, po edhe me çmime të justifikueshme, sepse mendoj që do ketë abuzime dhe përsëri autoritetet konkurrencë do t'i lindin për detyrë që të shkojnë kemi parë dhe 15 lekë të vjetra një omlet që janë çmime që është totalisht e pajustifikueshme sepse fundi omlet është nuk është se patjetër është omlet, po varet ku e ha këtë omletën, a? Cili është restoranti që ke zgjedhur të hash këtë omlet? Është e vërtetë, por që sidoqoftë që të jetë nuk mund të ketë kaq shumë abuzime sepse dhe biznesi duhet mendoj për periudha afat gjatë apo periudha afat shkurtë, ose ndoshta në periudha afat shkurtër ai pra çrritja e çmimeve në mënyrë stratosferike i sjell fitime të larta, por mendojmë që vitin tjetër duhet punoj prapë. Kështu që ne dim shumë mirë, nëse del emri që ky restorant i ofron çmime le të themi ushqime me çmime tepër të larta, kur nuk e justifikon cilësinë, sepse duhet të justifikosh dhe cilësinë për rritjen e çmimeve, atëherë i bie që vitin tjetër mos shkojmë klienti atje. Për shezlongjet, vitet e kaluara, kemi dëgjuar për problematikat të ndryshme. Po, kemi dëgjuar për problematikat të ndryshme, sepse jo vetëm për shezlonet, që kanë një çmim të lartë, sepse ndanë me breg, pra sa më afër deti tash më shtret, në fundjavë ka çmime shumë të larta për shkak se ka shumë kërkesë,
kanë dalë, le themi dhe, modele shumë interesante për të, që janë dhe të këndshme, për të joshur, edhe normalisht të rinjtë janë ato që shpenzojnë më shumë në të vërtetë, sepse ato që janë familjarë dhe turistët e huaj i intereson pak të çmimi, pra gjithë kemi qenë turist diku në një vend, nuk kemi shkuar direkt tek më e shtrejta, por kemi shkuar aty ku është mesatare ose ndoshta edhe një çmim më i ulët, dhe por të rinjtë janë ato që shpenzojnë shumë, sidomos fundjavave, dhe shkojnë aty ku duket sikur ai çrritja e çmimit përzgjedh dhe individët më të pasur, kështu të pakmen është të krijuar një lloj ideje. Ose për shembull për klubet e natës që janë rreth 6. Po, atë do të shkonim edhe tek argëtimi për ta përmbyllur. Po, dhe të argëtimi, pra klubet e natës ku janë rreth për qark hoteleve apo resorteve, aty janë vetë çmimet më të larta të pijeve. Apo ftohen këngëtar, të ftuar, kërcimtar që janë me të njohur. Dhe normalisht duke qenë se krijohet një atmosferë kaq argëtuese me dhe me artist të njohur, patjetër që çmimi aty do të jetë për i lartë, sepse le themi kushton dhe ai ftuari, pra jo vetëm ajo që ne pim, që patjetër, por dhe argëtimi, ai që afrohet të ftuari, ndoshta edhe mënyra e redimit, mënyra si paraqitet para individëve të cilët pushojnë. Dhe thënë së pari dhe shumë e rëndësishme, uroj që vit pas viti të fitojmë gjithmonë më tepër kulturën për të prenotuar edhe për llogaritur shumë më përpara pushimet e verës. Faleminderit Romina. Shkojmë në një hapësirë publicitare.